studio në pjesën e tretë do të flasim për një libër I cili vjen ribotuar në fakt, edhe është një nga novelat më të famshme të Zweigut, Letra e një të panjohure nga Stefan Zweig, sjell nga shtëpia botuese Pegi dhe që rivjen sërish me shqipërimin e Vedat Kokonës. Kam drejtuesen e shtëpisë botuese Pegi, Loreta Berhami, mirë se erdhe Loreta, faleminderit që je këtu. Faleminderit. Zweigu është një nga autorët e mi të preferuar. Më pëlqen jashtëmase, kështu që më vjen shumë mirë që ne flasim për këtë libër edhe për këtë ribotim, le themi, të kësaj novele të tij. Është pjesë e një sër ribotimesh që jemi duke bërë nga përkthimet e Vedat Kokonës me një akord bashkëpunimi, të themi, dhe një kontratë blerjes të drejtave që kemi bërë me shkrimtarët e Kokonës. Dhe ky është një nga disa libra, pra është kthyer, kemi ribotuar Ana Kareninën, kemi ribotuar Hemingway, Plaku dhe deti, Sagën e Forsythëve, dhe tani vjen me Zweigun. Ne kemi përgatitur një material prezantues për të, për gjithë ata që ndoshta se kanë lexuar, le ta ndjekim. Letra e një të panjohure. Një ndër veprat më të njohura të shkrimtarit Stefan Zweig është një nga tregimet më prekse të letërsisë së shekullit 20. Libri rrëfen historinë e një gruaje që në prag të vdekjes I dërgon një letër një shkrimtarit të famshëm, duke I zbuluar një dashuri të fshehtë që e ka shoqëruar gjatë gjithë jetës së saj. Një dashuri e heshtur, e pashpërblyer dhe e mbajtur sekret, që kthehet në thelbin e ekzistencës së saj. Sjell nga shtëpia botuese Pegi, në përkthimin e Vedat Kokonës, kjo novel sjell një rrëfim të ndjerë dhe emocional, ku autori ndërton portretin e një pasioni të thellë që shpesh kalon kufi të arsyes dhe prek dimensionin e obsesionit. Kjo vepër trajton tema universale si dashuria e një anshme, vetmia, kujtesa dhe dhimbja e heshtur. Me stilin e tij të ndjeshëm dhe analizën e thellë psikologjike, Zweig arrin të prek lexuesin dhe ta bëjë atë të reflektojë mbi natyrën e ndjenjave njerëzore dhe pasojat e tyre. Letra e një të panjohure mbetet një rrëfim I fuqishëm për dashurinë që nuk kërkon asnjë këmbim, por në fund lë pas një boshllok të madh dhe një të vërtet tronditse. Nga ato histori që unë nuk e di se sa sot do tingëllonin aktuale. Unë mendoj që është ende goxha aktuale. Ka dy tema që duam apo s'duam, ne me gjithë se libri është shkruar para 100 vitesh, sot janë akoma. Njëra është fakti që del shumë I qartë që ekuilibri midis pushtetit të gjinive të ndryshme. Kemi këtë burrin shkrimtarin I cili është shumë I njohur, shumë I gjithpranishëm, është dikush që bën një jetë të bukur, është mondan, dhe kemi këtë gruan që cila është e varfër, është deri diku pa familje, vuan në heshtje, dhe mendoj që është një portretizim deri diku goxha I mirë pikërisht I këtij mos përputhjes ose I polarizimit të gjinive, që sot e kësaj dite, ende në Shqipëri mendoj se ka vend për diskutim, shoqëria jonë ende po e diskuton këtë lloj. Kështu që një lexim feminist absolutisht shumë doja. Me ritmet e jetës së përditshme për dashuri të tilla? Unë mendoj që dashuri të padukshme, ndjenja të padukshme, e të qenurit të padukshëm, është deri diku në thelb të shoqërisë tonë, sepse jetojmë në epokën e rrjeteve sociale dhe të Instagramit, ku të gjithë I njihemi, fytyrat njihen, po a I njohim vërtet njëri tjetrin. Dhe nëse në novel subjekti kryesor është e padukshme, nuk është thjesht një e panjohur, siç thot titulli, po është një person të cilin ai objekti I dashurisë nuk e di as që ekziston. Në përditshmërinë tonë ne njohim të gjithë na njohim, të gjithë I njohim, por në të vërtetë nuk arrim në brendin e tjetrit. Është shumë e vështirë ta njohësh vërtet dikë tjetër dhe mendoj që një në thonjza nga optikat, nga mënyrat se si mund të lexohet sot libri është pikërisht ky, sa të afërt dhe sa në thellësi na lejon bota sot t'i shkojmë dikujt dhe ta njohim. Pse vendos se ta ribotosh ti këtë novelë? Për mua është një nga novelat më të mira që kam lexuar. E kam lexuar dhe unë në femiri, është një nga novelat më të mira që kam lexuar në jetën time dhe që është përkthimi Vedat Kokonës dhe për mua që diçka që duhet vazhdoj të ekzistojë në librarit, në bibliotekat e njerëzve dhe
përsëri mendoj që i flet ende sot njerëzve, është e shkurtër, kështu që në këtë epokën tonë e mungesës së vëmendjes, 15 sekondshit, e 15 sekondshit, mendoj që është diçka që midis 1100 veprave të tjera, ndoshta do ketë tash, po përpiqem të rriq lexuesin, po ka edhe kjo vlerën e saj, dhe kështu që këto që në arsye, domethënë që përkthimi Vedat Kokonës, që Stefan Zweig dhe që fakti që është një novelë. Edhe ky gjendet edhe duhet lexuar pa diskutim. Me që jemi tek Zweigu, është autorimi preferuar, po kryesisht unë preferoj biografitë e Zweigut në mënyrë të jashtëzakonshme, cilat është të mrekullueshme. Keni ndërmend të risillni gjithashtu të tjera nga Zweigu? Jo, për momentin jo, por kam menduar Amokun ndoshta që gjithashtu nuk njihet shumë. Sërish një histori obsesioni, po. Dhe biografi do t'i konsideroj, do t'a marrë si sugjerim këto me që ti ke. Janë, jo unë jam sigur që janë të shumtë ata që i duam, por që me që ju jeni gjithmonë shumë selektive dhe zgjidhni letërsi shumë të mirë për të risjell, ishte një moment ndoshta, por që klasikët kanë qenë gjithmonë në fokusin tuaj dhe në vëmendjen tuaj për të risjell për lexuesin, kështu që më vjen mirë që i shtuar radhës së klasikëve që Shtëpia Botuese Pegë ka sjell për lexuesin shqiptar, letra e një të panjohur në të gjitha libraritë, besoj tashmë mund të gjendet, lexojeni sepse do ta shijoni shumë. Faleminderit shumë Loreta që ishte këtu me ne. Faleminderit që na ndoqët, do të jemi sërish nesër, natë e mirë.